Këtë djel, në 24 janar, ju mund të shkoni në Prizren. Si kur se shkojnë njerëzit zakonisht në këtë qytet vërtet të këndshëm, por kësaj radhe jo vetëm për një shëti, për të marrë pjesë në një festival ndërkombëtar, i titulluar Kënga Qytetare na bashkon në Prizren, që zhvillohet në edicionin e vetë të tretë. Është festivali që në kryeqytetin historik i bën bashkë Beratin, Tetovën, Preshevën, Ulqinin dhe vetë Prizrenin. Për detajet për këtë festival, flasim me drejtorin e festivalit e njëkohësisht drejtorin e Shoqërisë Kulturore Artistike Agimi, zotrin Festim Bytyqi. Jemi drejt për drejt, po flasim kështu nga distanca, por besoj se njerëzit atje në ngjarje do të kenë mundësi të jenë fizikisht, personalisht, jo me distancë. Unë gjatë tjetëra, zotë Bytyqi. Përshëndetje, Lorik, përshëndetje për ju edhe për gjithë stafin e televizionit një stini. Edhe, ndihoni që në fillim të ju falenderoj mas pari që një eveniment i tillë në qytetin e Prizrenit për jep një rëndësi, kisha thonë rëndësi të meritume në kuadrin e ngjarjeve kulturore që zhvillohen në këtë kohë pa kohë. Këtë kohë pandemisë. Ju jeni gati për të djelën? Po besoj që jemi gati, sepse kemi konfirmimin e plotë të gjitha ansambleve, jo grupeve, për pjesëmarje. Jemi përpjek që me normat të lejuara shëndetësore, që këtë festival ta marrim ashtu si duhet. Për detaje do doja të flasim tani krejt në fillim dhe pa tjetër për atë që lejohet ose jo audienca të jetë prezente në këtë festival. Në fundit, në gjarit e kësaj natyre bën për audiencat, për shikuesin, për dëgjuesin e tyre, e jo vetëm sa për të mbajtur. Kështu në këtë sensa do të kenë mundësi bashkë qytetarët tuaj ose të tjerë që vizitojnë Prizrenin të vinë të ndjekin në gjarjen? Ne nuk mund dalim konform regullave, por regullat që e kanë përcaktu këtë bajtje të pyne loj të ubimeve, na do t'i respektojmë në përpikëri. Sa për ilustrim, do t'u kisha thonë se Shtëpia Kulturës Gjemani Berisha në Prizren numëran rrë 420 vende, mirë po ato proporcionalisht do t'jenë me aqë sa i ka caktu Ministria e Kulturës parametrat e bajtjes e këtyne evenimenteve. Pra me 40% e lejuar? Po, pa tjetë. Do tjetë e lasha, unë e di që në dy vjetët e kaluara, pra, kur është mbajtur këtë festival, ka pasur interesim bukur të madhë. Do tjetë pak të lasha për t'jo thënë njerëzve, këthehu një se s'ka vende për ju. Ju jeni dëshmitar se na e kemi përlëngu këtë festival, se festivali ka pas me majt në fillim të ndorit, mirë po përshka që të grupeve që kanë qenë të antarve të tyne që kanë qenë të infektuar me Covid, ne e kemi përlëngu. Dhe gjetëm një moment ku edhe koha në premtoj, gjetëm edhe për krajën nga Ministria Kulturës, nga Kuvendi Komunali Prizrenit, që kjo është një mje, mëve të bashkë në këtë kohë, kur paka shumë masat janë matë lira, edhe grupet cilat janë kontaktu për këtë festival, kanë pas mirë kuptimin që të vinë edhe të amajmë në të kushte. Letë flasim pak për mbajtjen, pra, në orën një pas dite, pra, ju do të mbani këtë ngjarje, këtë festival, në Prizren. Kush janë pjesë marsit? Pra unë i përmenda që janë 5 qytete nga 5 shtetet të ndryshme. Në fillim, do t'ju thasha se prap për lidhë që do gjo me pandemin këtë situatë. Festivali jonë gjithmonë është majtë me 9 grupe ose 10 grupe. 2 ditë ka qenë. Mirë po, mes zgjedhjes të amajmë, më mështë amajmë, na kemi zgjedhë të amajmë pilet pakën për një ditë. Do t'jenë 5 grupe, pjesëmarse. Nga Shqipëria do tjetë Berati me qendën kulturore të tyne. Nga Preshevë
do të jetë Shoqënia Kulturore Artistike Preshëva, nga Tetova do të jetë Shoqënia Kulturore Artistike Gjelatin Zeqiri, dhe nga Ulqini do të jetë edhe Marinari, ansambli Marinari. Këto, si dhe ne si Nikoqir, Shoqënia Kulturore Artistike Agimi, si organizatore e këti evenimenti. Në këtë kuadër, çdo qytet që pjesëmarrës përfaqëson vlerat qytetare të rrethinës vetë, dhe kështu së bashku, në këtë mënyrë, basi që takohemi në Prizrenë, ne kemi titulluar dhe festivalin Kënga Qytetare në Bashkon në Prizrenë. Absolutisht, po si zhanër, vlerësoni ju se është i përhapur dhe i dashur ndër shqiptar? Pak rreth karakterit, në zonin, kjo Kënga Qytetare nuk e nërkupton vetëm një zhanër muzikën, si se ajo është e lindë dhe rritur në përviset e kamos ka shqiptaria. Ata që vinë me përfaqësue qytetin e tyne, vendlindjen, rrethin e tyne, i kanë autoktone këngët e tyne. Në fillim e kemi titullu si Kënga Qytetare Popullore. Ki Kënga Popullore Qytetare, mirë po përmësh me zëqat rrët shkronjave, e kemi bëti Kënga Qytetare në Bashkën në Prizren. Po. Mbetet muzikë e dashur për shqiptarët e kam përshtypje në përgjithësi? Po, sigurisht po. Tani, ju keni pasur ndërmend pak edhe simbolikën kur keni zgjedh pra që pjesëmarrësit në këtë edicion të jenë nga të gjitha shtetet këtu ku jetojnë shqiptarët. E kemi Beratin e Shqipërisë, Tetovën e Maqedonisë Veriut, Preshevën në Serbi të Jugut, Ulqinin në Maltezi dhe Prizrenin si krye qytet historike. Keni pasur në mendje këtë gjë apo si rastësi ka ndodhur? Si është? Po, nuk o bashkë rastësishme, me gjithë se ka ndodhur dhe gjithmonë, këto pjesë kanë qenë përfshine në këtë festival, po festivali ka pasur edhe nga tjera treva në edicionet e kaluame, po tash se çdo gjë po lidhet me këtë situatë edhe s'kemi mund me dalë ma tjepër. Mirë, po me gjitha të besoj se në shpirtin e shqiptarve kjo është një gjarje e cila në kuptan një bashkim të qita trojeve etnike cilat janë në lidhën sënë Prizren, qitat ju në përqëtit një historik të gjithë shqiptarisë. Me qëfar do të prezentohen? Po, me qëfar do të prezentohen këto grupe? Po, nga Berati, ansambli Qenda Kulturore Margarita Tuturiani prezentohet si cili grup këtu ka nga 20 minuta program, dhe qëtojnë kuadat të të 20 minutave, do të mundohet me i qfaq blerat qytetarije të treves një prej nga vjen. Kështu që ne sigurisht ma detalisht me këtë eveniment, do të mirëm edhe me shkrimi për cilat në do të bojmë edhe biltenin e këti festivali, që ato të i përcjelim edhe në instanca tjera të interesume për këtë event. Kush ka qenë? Kanë qenë të interesuar zyrtarët shtetërorë që t'jenë pjesë në këtë festival, ose të mbështesin, ose të vinë personalisht? Ky event fillimisht ka nisi iniciativ e Shoqënisë Kulturore Artistike Agimi me përkrahjen e Ministrisë Kulturës dhe Sportit. Mane, sigurisht edhe Kuvendi Komunal ka Drejtoria për Kulturë dhe Sport, ka kry punën e vetë si donatore e disa elementeve të festivalit. Po, konfirmim për pjesëmarrjen në festival, sigurisht se kemi edhe prej instancave të larta të ministrisë. Këtë radhë, konfirmimin e ka dhënë edhe ministrja Duboshi, e cila do të vijë në festival dhe do të ndajë çmimin e parë për grupin që do të jetë, që do ta seleksionojë juria.
sigurisht edhe nga kuvendi komunal drejtoria për kulturë do të vinë zyrtarë e tyne. Kështu që ky do të jetë, nuk është vetëm një eveniment sa për të thonë, po ka një kuptim edhe një dimension mjaft gjatë. Të flasim pak për ndikimin e pandemisë në kulturë në përgjithësi, tashmë si duket shumë gjëra ndoshta edhe në të ardhmen do të ndodhin në atë mënyrë sikurse ndodhen gjatë këtyre kohëve të mbylljes e të pandemisë. A ju merr mendja juve se dikush në një të ardhme, kur s'do të ketë kufizime, do të kërkoj që në gjarjet e kulturës të bën kështu më të vogla, të tkurura, pa buxhet të madh e të tjera me radhë. Se do të thonë ja morëm dorën me pandemi, me kufizime, le të funksionojmë ashtu. Po s'kishte me qenë mirë, do shta kishte me pas për të dime tjela, po nuk kishte me kontribuaj e kulturës, nuk kishte me kontribuaj qytetarizmit, sepse çdo kom ose çdo popull shuhet për kulturën që ka edhe për bagazhin që ajo e besoj që ne popullin shqiptar kemi mjaft bagazh që në të ardhmen mos ti zvoglojmë këto evenimente, po përkundazi ti rrisim me shpresë për ta bërë këtë gjë. Zotri Bytyqi, për fund dua të pyes për mënyrën se si ka funksionuar ose sfidat me të cilat është ballafaquar vetë shoqëria kulturore artistike Agimi gjatë këtyre muajve hiq të lehtë për gjithë ne. Ne gjatë këtij viti pandemik, t'ju them drejtën, kemi pas disa aktivitete të vogla, por njëna ka qenë pak si më e madhe, kemi marrë koncertin festiv të festës së 28 nëndorit, festës flamurit. Përgjithësi antarët janë ballafaquar me problemet natyrës, sepse nuk kanë mujtë me dalë jashtë kornizës. Që ka rrëtuar gjithë infrastrukturën tonë, po me gjitha tonë që kemi që me mojë, nuk është në dorën tonë dhe jemi ambientuë. Kjo është e keqja që ambientohemi, por do të na vijë kohë që edhe të mësohemi me normalitetin pastaj, pasi të kalojë gjithë kjo. Unë ju falenderoj shumë, zoti Bytyqi, ju uroj suksese në ngjarjen e së dielës, pra në festivalin Kënga Qytetare në Bashkon në Prizren. Për fund, vetëm mund drejtoni, ku e di unë, një ftesë ose një këshill, ndoshta për të interesuarit që do t'ja mësojnë shtëpisë kulturës Gjemajli Berisha. Unë ju kisha thonë se dëshira, nga njëherë, dëshira është shumë e madhe, për mundësia është e vogël. Këtë rast, ata që do t'jenë prezent, dhe ata që s'do t'jenë prezent, letë na i falin mëkatet për cilat ne nështëta nuk jemi fajtuar. Gjithë të mirat e faleminderit shumë. Mirupafshim e për me dhe ju e shumë.